Zhvillime jo fort të mira e mblodhën kryesinë e kuvendit. Dyshimet për punësimet në korporatën energjetike të Kosovës bën që partitë opozitare të kërkojnë themelimin e një komisioni hetimor. Kësisoj ata i mblodhën 49 shkrime për komisionin që do të hetoj si që thonë ata abuzimet që ndodhën në KEK. Shefi i grupit parlamentar të PDK-s, Abelard Tahiri, thotë se duhet të zbardhet krejt që ndodhi në KEK. Dhe tashmë një pikë re që do të jetë pikërisht në këtë komision hetimor parlamentar, do të jenë edhe punësimet, abuzimin me punësimet që kanë ndodhur në periudhën e fundit në korporatën energjetike të Kosovës. Edhe shefi i grupit parlamentar të AAK-s konsideron se themelimi i komisionit hetimor është i domosdoshëm. Është tepër me rëndësi që trajtimi i çështjes së energjisë, trajtimi i çështjeve që tani po vijnë, edhe këto të punësimeve në KEK të trajtohen nga ky komision hetimor dhe të dele vërtet anësh, cila do të thotë ajo. E nga lëvizjeve të vendosje thonë se nuk janë kundër themelimit, mirë po që kjo kërkesë është e pabazuar. Komision nuk ka substancë, nuk ka objekt dhe është çështë vërteta i pabazuar në kërkesë, por sido që tjetë, tani që janë bjedur 20 në shkrime, kuvendi nuk e diskuton themelimin, por thjeshtë e voton përbërja. Me kërkesë të AAK-s do të zhvillohet një debat parlamentar për sigurinë në vend. Programit të vonuar qeverisë